Mirënjohje për ju mësues. Ishte ky motivi dhe slogani I ceremonisë organizuar nga qendra kulturore e fëmijëve në bashkinë Gramsh, në bashkëpunim me zyrën vendore arsimore dhe bashkinë për të respektuar 13 mësuesit, që pas një pune 40 vjeçare dolën në pension. Mësuesit shërbyen në shkollat më të largëta të rrethit, duke u dhënë dijen zënësve të tyre ndër breza. Kryetari I bashkisë së Gramshit, Klodian Taçe, vlerësoi punën e bërë gjatë këtyre viteve për këta mësues, si edhe theksoi kontributin e madh që kanë patur në arsim. Ka qenë një shtysë për gjithë brezin e rinj të qytetit dhe të fshatave të Gramshit. Faleminderit për gjithçka dhe mirënjohje për ju me për urtësinë të madhe. Dhe unë them që misioni juaj nuk paron sot këtu, po ju do vazhdoni që të edukoni dhe të mësoni njëpër të mesatorë, sepse dha ta I duan po Gramsh, nga dashuri që ju I keni zënë gjithë zënësve tuaj ndër vitin. Drejtori I ZVA Gramsh shprehu kënaqësinë dhe vlerësimin për punën e bërë nga këta mësues dhe brezat që edukuan ndër vite. Ajo çka unë desha të them për kolegët e mi që sot dalin në pension, është se unë personalisht, por dhe në emër të zyrës vendore arsimore, për ulem para tyre. Njëkohësisht shpreh me njohje dhe falenderim të thellë për gjithë kontributin e dhënë në vite e në vite. Por falenderues për ta janë të gjithë ata breza që kanë edukuar dhe mësuar dhe sot ndodhen kudo dhe fal tyre janë përballur dhe kanë sfiduar vështirësitë e jetës. Të emocionuar për këtë vlerësim, u shprehën edhe vetë mësuesit të cilët nuk nguruan të japin edhe këshillat e tyre për brezat e ri. Një laps, një letër, një nxënës dhe I mësues ndryshon botën. Mësuesi, mësuesia nuk është vetëm profesion, por është edhe mision. Përkushtojuni aftësisë suaj profesionale se do të jeni më autoritar. Korrekcia në punë, po në kuptimin bëni si që për ju, do t'ju falë më shumë respekt. Dhe treta, humanizmi, dhe toleranca, do t'ju bëjë shumë të dashur. Falenderim dhe mirënjohje për qendrën kulturore të fëmijëve këtu në Gramsh, për drejtorinë vendore të arsimit dhe bashkinë që ka organizuar këtë festë që ne mos harrojmë profesionin tonë, për ansamblin e bukur që na dha shumë energji dhe respekte për gjithë fëmijët që kemi rritur. Në fund të ceremonisë u shpërndan edhe certifikatat e vlerësimit dhe mirënjohjes për mësuesit që kanë edukuar shumë breza ndër vite.